Digjni një gjethe dafine çdo ditë në shtëpinë tuaj dhe do befasoheni me atë që ju ndodh. Zakonisht ne përdorim bimë dhe erëza të ndryshme për të shijuar ushqimet, pa menduar se këta përbërës të kuzhinës mund të përdoren edhe për qëllime të tjera të cilat do të bëjnë ndryshimin në jetën tuaj. Një rast i tillë për shembull është edhe përdorimi i gjetheve të dafinës. Jemi të sigurt se shumë prej jush nuk e dinë se aroma e veçantë dhe dalluese e gjetheve të dafinës ka efekte tepër qetësuese në trupin e njeriut. Gjethet e dafinës kanë qenë prej kohësh pjesë e mjekësisë natyrore. Vetit e tyre të jashtëzakonshme mjekësore, si dhe vetit e forta antiinflamatore dhe përçuese, janë të njohura dhe përdorur gjërësisht edhe nga qytetërimet e lashta. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe. Do të na ndihmonit shumë. Përveç kësaj, besohet se gjethet e dafinës mund të mbështesin edhe në trajtimin e një sër komplikacionesh. Edhe sot, shumë praktikues të mjekësisë natyrore i pranojnë në përfitimet mahnitshme shëndetësore të gjethet të dafinës, të cilat përfshin uljen e hipertensionit, mbrojtjen nga pagjumësia dhe stresi, si dhe kontrollin e niveleve të kolesterolit në gjak. Për të marrë përfitimet e tyre shëndetësore të gjethet të dafinës, mund t'i shtoni ato në ushqim ndërsa gatuani, ose edhe mund t'i ndizni lehtë me kujdes në një tas rezistent ndaj nxehtësisë dhe ta lini që aroma e tyre të përhapet në të gjitha ambientet e shtëpisë së juaj. Gjethet e dafinës janë të dobishme edhe për të relaksuar muskujt, për të qetësuar mendjen tuaj dhe gjithashtu për të përmirësuar ndjeshëm gjendjen tuaj shpirtërore. Gjethet e dafinës janë një produkt fantastik dhe i fuqishëm kundër furtarës së zezë. Pra, nëse shtëpia juaj është pushtuar nga ky insekt, gjethet e dafinës mund t'japin rezultate konkrete pozitive në këtë rast. Nëse insektet kanë pushtuar oborin, kuzhinën tuaj ose ambientet e shtëpisë, përdorini gjethet e dafinës për t'i zbrapsur ato plotësisht nga ambientet ku jeni duke jetuar. Vështirë se mund të gjeni një zgjidhje më të mirë se sa gjethet e dafinës për shkak se janë krejtësisht të sigurta për t'u përdorur edhe kur keni të vegjël ose edhe kafshë shtëpiake anë mban shtëpisë së juaj. Gjithçka që duhet të bëni nëse shtëpia juaj është pushtuar nga furtara e zezë është kjo: të merrni gjethet e dafinës, t'i ndizni në një tas rezistent dhe t'i vendosni në ato ambiente ku ka më shumë insekte. Kështu do të ndihmoni në largimin e tyre. Dafina është konsideruar si një bimë shumë e mirë prej mijëra vitesh dhe mund t'japë rezultate fantastike edhe në lehtësimin e një sër komplikacionesh, citojnë studimet. Edhe përveç anës shëndetësore, ajo ka edhe përdorime të tjera. Ndoshta nuk e dini, por gjethet e dafinës konsiderohen hajmalia e fuqishme. Kjo pasi besohet se lidhen me mirëqenien financiare dhe tërheqjen e parave. Për ta pasur gjithmonë më shumë para në portofolin tuaj, sipas Feng Shui, duhet të vendosni gjethet dafine në xhepin e vogël të portofolit. Kjo do të ndihmojë në tërheqjen e më shumë kartmonellave dhe elementeve të ndryshëm të shtimit të pasurisë. Vendosni një gjethe dafine në vendin ku mbani para. Ky ritual do të ndihmojë në përshpejtimin e rritjes së pasurisë. Nëse do të shkoni në një takim të rëndësishëm dhe veçanërisht ato që kanë të bëjnë me financat tuaja, duhet të mbani në dorë, ose edhe nëse nuk doni që dikush mund t'ju shohë, mund të mbani edhe midis librave ose në portofolin tuaj gjethet dafine. Gjithashtu, këto tradita sipas Feng Shui cilësohen si shumë fatcjellëse dhe mund të ndryshojnë gjithashtu anën tuaj financiare. Gjethet e dafinës vijnë nga një bimë e quajtur Laurus nobilis, vendlindja e të cilës është mesdheu. Kjo bimë hyjnore është e pasur kryesisht me vitaminën A, vitaminën C, vitaminën B, gjithashtu kjo e fundit përmban antioksidant natyror që njihen për vetit mbrojtëse për shëndetin tuaj të syve dhe jo vetëm. Dafina ka në përmbajtjet e saj nivele të larta të mineraleve, element të tillë ushqyes mjaft të rëndësishëm të cilët do t'japin një ndikim pozitiv për shëndetin tuaj dhe gjithashtu edhe për mbajtjen larg të komplikacioneve. Në këtë video, sipas Step to Health, do të rëndisim përfitimet kryesore që do të merrni nga përdorimi i gjethetve të dafinës. Dafina ka element pozitiv edhe në sistemin tuaj tretës.
Gjethet e saj kanë impakt të fortë në sistemin tretës si diuretik që ulin nivelin e toksinave në trup dhe reagojnë ndaj helmeve ushqimore. Përmbajtjet organike të gjetheve gjithashtu ndihmojnë me tretjen dhe qetësojnë stomakun e tranzuar dhe zorët. Dafina është një lehtësues shumë i mirë i problemeve tuaja të frymëmarrjes. Vaj i dafinës mund të përdoret për të lyer kraharorin dhe për të ndihmuar kundër problemeve me frymëmarrjen. Nëse nuk keni mundësi, përdorni vajin. Mjafton të zjeni gjithashtu edhe dafinën në ujë dhe ta përdorni atë si një lehtësues kundër këtyre komplikacioneve, por nuk këshillohet të përdoret nga grashtaxana pasi mund të ndikojë edhe në gjendjen e tyre shëndetësore. Gjethet e dafinës do të jenë një zgjidhje shumë e mirë për shëndetin tuaj të flokut. Nëse doni flok të shëndetshëm dhe të mbani larg problemet të tij, siç janë edhe problemet e zbokthit, atëherë gjethet e dafinës do të jenë fantastike në rolin e tyre mbrojtës. Nëse doni të përmirësoni shëndetin e flokut dhe të hiqni zbokthin, atëherë përdorni gjethet e dafinës. Lagini ato me ujë dhe fërkoni lëkurën e kokës pas larjes. Përbërësit e dafinës do të heqin zbokthin dhe do të zbusin gjithashtu edhe lëkurën e thatë, dhe përdorimi i tyre në kujdesin e duhur mund të japë rezultate fantastike edhe për shkak të efekteve të tyre anti-inflamatore. Një nga vlerat më të çmuara të dafinës është se këto gjethe reduktojnë inflamacionin në organizëm. Gjethet kanë në përmbajtjet e tyre element të njohur që reduktojnë irritimet të zonave të caktuara, të cilat janë të prekura kryesisht edhe nga problemet e artritit. Gjithashtu dafina është një bimë shumë e mirë ushqyese kundër komplikacioneve të shëndetit tuaj të zemrës dhe mund t'i japin rezultate mjaft të mira në këtë aspekt. Gjethet e dafinës kanë në përmbajtjet e tyre acid kafeik dhe rutin, dy element që japin forcë zemrës suaj. Rutina forcon kështu kapilarët tuaj të gjakut dhe mbi të gjitha ndërton edhe një zemër më të shëndetshme në luftën kundër problemeve të kolesterolit dhe problemeve të shëndetit të dobët të qarkullimit. Gjithashtu, kombinimi i fuqishëm i antioksidantëve të gjetheve të dafinës do t'japin rezultate fantastike kundër radikaleve të lira, problemi i cili mund të shkaktojë edhe dëme të mëdha në shëndetin tuaj. Ndaj përdorimi i gjetheve në kujdesin e duhur do të jenë një mburojë shumë e mirë kundër këtyre shqetësimeve. Gjethet e dafinës mund të japin rezultate mjaft të mira fantastike kundër ankthit dhe problemeve të stresit. Dafina ka efekte lehtësuese, çliruese dhe mbi të gjitha edhe qetësuese. Trumza, borziloku dhe dafina kanë në përmbajtjet e tyre linalol, një element i cili ul hormonet e stresit në organizëm. Ndaj gjethet e dafinës mund të ndihmojnë të qetësoheni edhe në momentet tuaja më stresuese, kur nivelet e ankthit janë tepër më të larta. Dafina është një zgjidhje shumë e mirë kundër problemeve të sheqerit të lartë në gjak. Ndaj përdorimi i saj në mënyrë të rregull do të jetë një mundësi e shkëlqyer për të mbajtur larg këto komplikacione, citon studimi. Çaji i dafinës, vaji i saj ose edhe përdorime të tjera mund të jenë një zgjidhje lehtësuese kundër problemeve të frymëmarrjes. Vaji i dafinës mund të përdoret për të lyer kraharorin për të lehtësuar problemet e frymëmarrjes. Nëse ju e nuhasni avullin e gjetheve të zjera të dafinës, do të ndjeni akoma dhe më mirë. Prandaj përdorimi i tyre në mënyrë të kujdesshme mund të japë rezultate fantastike edhe në përmirësimin e shëndetit të flokut. Nëse dëshironi të përmirësoni flokun dhe të hiqni zbokthin, atëherë përdorni edhe gjethet e dafinës. Lagni gjethet me ujë dhe gjithashtu fërkoni skalpin e kokës pas larjes. Përbërësit kimik të dafinës do të heqin zbokthin dhe do të zbusin gjithashtu edhe lëkurën e thatë. Ato janë të mira shumë edhe kundër problemeve të ankthit dhe të stresit. Dafina ka efekte të mira lehtësuese dhe qetësuese. Së bashku me trumzën, borzilokun, dafina ka përmbajtjet e saj substanca të cilat ulin hormonet e stresit në organizëm. Hormonet e stresit të cilat çlirohen në organizmin tuaj sigurisht mund të shkaktojnë edhe probleme të njëpasnjëshme. Ndaj përdoreni ato me kujdes për të nxitur një organizëm të fortë dhe për të mbajtur larg komplikacionet. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë,
të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.